Ideja është e zezë. Biondino, Zezo, E di të shkoni bashkë. Black Prince, Black Prince, Bion King. Kleopatra, ti. Jo, Kleopatra, si e Është e jetë. Kleopatra do të kem fustan. S'ke fustan ti. S'do ta bëj si pyetje, jo. Fakti që ti, mua më vjen fjalë që ti flet dhe thonë një gjë për mua, her pas here. Pse nuk vjen ma thuash në sy? Jo, po në sy, unë e them me standës. Se them në përcepa. Në gjuhë më ka shtënë një gjë. Se do ta them? Qasja jote ishte shumë e ftohtë kundrejt meje. Jo, për zotin. Thjesht dora dhe Po dojnë e vazhdi, si sa bëna. Dikë e përqafove. Dhe këtu të bëj prapë pyetje. Mirë vetëm. Sa ka rëndësi njohja nga jashtë të brenda për ty? Pikërisht sepse të pyeta dhe më thua jo. Për mu jo. Po ndërkohë takimi ishte ndryshe nga banorët e tjerë. Jo, jo, ke gabim. Mali hapi durt. Kur t'jap durt e tjetri është me respekt. Dashamirësi jam të ardhur. Një vend po keni na jo. Po mirë, ti mendon që Luiz Ejlli vjen nga Big Brother VIP dyshi. Një banor që nuk i është shuar fare rekordshmëria dhe ai që ka qenë si fitues i Big Brother dhe mbahet mend për këtë që është dhe vjen në këtë pikë të lojës. Ti ça do bëje po të të vinte Luiz Ejlli ty vlla jot? Sepse që është vlla jot. Ti, ti je këtu brenda. Që nga dita 0 deri në 50 ditë. S'do ja dash asy, asnjë moment. Do ja ndash sy. Sy, asnjë moment. Absolutisht. Asnjë moment. Do mundohesha me pa, me kuptu qëllimet e tija, normal mu afru, me fol, po prep, i kisha kënë i bindun që qato që të bëjt muhabet me të e di që ato më thanë atë që kanë qef vesh të mi me një, po jo atë që realisht. Absolutisht. Si, Gjithmonë, a di çfarë kam thënë gjithmonë këtu brenda? Është 50 me 50. Po. Ti mendon që unë po të besoj në këtë që ti je duke thënë? E di, po, po ti mendon që unë jam të të përgjigj. Prandaj ja do të shkruaj kot, ama, ama. Kjo është rrjedhimisht. Për sa kohë nuk të Po. besoj i bie që ti nuk do të Jo, përgjigjesh asaj jo, gjëje që po, duhet të po, përgjigjesh, po asaj që duhet mund të Por, dëgjoj. por nga ana tjetër fiton diçka tjetër. Fiton atë që realisht unë e kërkoj në mënyrë të sinqertë, dhe e kërkova, që është respekti. Dy ti në drejta me pyet këtë dush tu, si që tu më pyet mua, dhe unë, do thonë, e kam për detyrim dhe për respekt me të një. Sepse i në fund si njeri. Vish tu ba, wow, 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 si ky, qa me të një. Tani vjen si rob, dhe thu, o vlla, i kam të pyetje, pa një. Tani